Pranë sekretarive të shkollave të arsimit para universitar ka nisur dorëzimi dokumentacionit për përfitim burse. Nga ndërmarrja e shërbimeve mbështetëse të arsimit të Çerdhes, bëhet e ditur se janë disa kategori nxënësish, të cilët përfitojnë bursë në institucionet arsimore publike. Sipas Raimonda Pikulit, përgjegjëse e shërbimeve mbështetëse janë dy kategori që përfitojnë. Ato sipas kriterit ekonomik dhe jo ekonomik. Tek e para marrin bursë nxënësit, të cilët e kanë largësi nga shkolla 5 kilometra nga vend banimi i tyre i përhershëm dhe që akomodohen në konvikt. Nxënësit që banojnë në zonat rurale dhe nuk kanë shkollë nëntëvjeçare, si dhe kategoria tjetër, janë fëmijë të familjeve në nevojë me ndikim uljen e braktisjes së shkollës e që nuk kanë mundësi financiare. Ndërsa në kategorinë sipas kritereve jo ekonomike duhet të plotësojnë dokumentacionin e nevojshëm, nxënësit jetim, ata që kanë humbur kujdestarinë prindërore, nxënësit që gëzojnë statusin e invalidit, ata me një prind, fëmijët e punonjësve të policisë, të cilët kanë humbur jetën në krye të detyrës e të tjerë. Sipas Pikulit, afati i fundit i dorëzimit pranë sekretarive të shkollave është data 31 dhjetor 2021. Më pas, miratimi bëhet në Këshillin Bashkiak, pas çeljes së fondit nga Ministria e Financave.